Deputetja Ina Zhupa ka dorëzuar në Kuvend një projekt ligj të ri për të njohur diplomat e mësuesve para vitit 2015. Ky ligj synon të rikthejë trajtimin financiar të barabartë për rreth 11.000 mësues, duke I garantuar atyre të drejtat dhe shpërblimet financiare njësoj si kolegëve të tyre që janë diplomuar pas vitit 2015. Në video mesazhin e shpërndar, Zhupa theksoi rëndësinë e këtij projekt ligji, duke u shprehur se ai vjen në ndihmë mësuesve të cilët kanë zhvilluar një betejë të gjatë ligjore që pas miratimit të një VKM-e që zhversonte diplomat e tyre dhe I trajtonte ato më pak se kolegët që kanë përfunduar studimet pas vitit 2015. Jam këtu me disa mësuese, përfaqësuese të Sindikatës Bashkuar të Arsimit Shqiptar, sepse sapo dorëzova një projekt ligj pikërisht për të mbrojtur të drejtat e cënuara të këtyre mësuesve, të cilët ndjekin një betejë në fakt prej disa kohësh, që pas miratimit të një VKM-je që zhvlerësonte diplomat e tyre para vitit 2015 dhe ju hiqte trajtimin financiar të barabartë me kolegët e tyre. Pikërisht këtë gjë kërkon të zgjidhë projekt ligji që kam propozuar dhe që është një projekt ligj që I vjen në ndihmë rreth 11.000 mësuesve në sistemin parauniversitar. Uroj që ky projekt ligj të shikohet përtej partive politike, bëhet fjalë për interesin e mësuesve, për avancimin e tyre në karrierë, për pagën e tyre, për motivimin e tyre profesional dhe moral dhe është në të drejtën e gjithsecilit që të kërkojë të respektohet puna dhe mundi I gjithë viteve kontribut në sistemin arsimor. Ndaj që ky projekt ligj uroj të miratohet sa më shpejt nga Kuvendi I Shqipërisë. Përfaqësuesit e Sindikatës Bashkuar të Arsimit Shqiptar që ishin të pranishme në dorëzimin e projekt ligjit, e vlerësuan këtë iniciativë si një hap të rëndësishëm drejt njohjes së kontributit të mësuesve dhe përmirësimit të kushteve të tyre të punës.